Një investim prej 54 milion lekë është për shtimin e korsive tek rrethrotullimi i doganës, pika më e rënduar e trafikut në Tiranë. I ka paraprirë tenderit për një segment të unazës së madhe, që pritet të hapet në fillim të javës së ardhshme nga drejtoria e përgjithshme e rrugëve. Kryetari i Bashkisë së Tiranës, Lulzim Basha, inspektoi punimet që po kryen në këtë rrethrotullim, të cilat konsistojnë në shtimin e korsive djathtas me gjerësi 5 metra, ndërtimin e trotuarëve me gjerësi 3 metra, si dhe rritjen e sigurisë së komësorëve. Brenda 15 gushtit do të përfundojë ndërhyrja emergjente në rrethrotullimin e doganës, që është për momentin dhe pika më e rënduar e trafikut në Tiranë. Me një fluks prej mesatarisht 25.000 automjetësh në ditë, hyrja në Tiranë dhe në momentet veçanta dalja nga Tirana për kohë gjatë është një ngërçi madh për qytetarët e Tiranës dhe për gjithë shqiptarët që hyjnë në daljen kryeqytet. Për këtë arsye, ne jemi mobilizuar për zgjidhjen e këtij problemi nëpërmjet krijimit të korsive shpesh. Ndërhyrja në këtë pikë nevralgjike të trafikut të Tiranës do të lehtësojë trafikun, do të ulë koston e transportit, do të përmirësojë ndjeshëm shpejtësinë e lëvizjes duke ulur kohën e lëvizjes në qytet dhe do të reduktojë nivelin e ndotjes për qytetin e Tiranës. Basha bëri të ditur se ky investim i paraprin dhe dy investimeve të tjera të rëndësishme të segmentit të unazës së madhe, që shtrihet nga shkolla teknologjike deri tek qendra Kristal, ku i bashkohet të pjesa tjetër e kësaj unaze që është drejt përfundimit. Projekti i hartuar nga Bashkia e Tiranës me financim të qeverisë shqiptare parashikon që segmenti i unazës së madhe nga shkolla teknologjike deri tek qendra Kristal të ketë gjatësi rreth 2.8 kilometra dhe të njëjtën gjeometri me segmentet e përfunduara të saj. Në projekt parashikohet edhe ndërtimi i rrugëve paralele me të gjitha shtresat rrugore, si dhe me ndriçim, gjelbërim, sinjalistik vertikale dhe horizontale. Unaza e madhe, një ndër projektet më të rëndësishme infrastrukturore në Tiranë, është konceptuar të funksionojë si një rrugë ku makinat mund të qarkullojnë me shpejtësi 80 km/h me hyrje dalje të disiplinuara.